Jo, përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhe tek një video e për gaming, mirë se erdhe, shqipe, përsëri, tek loja me shtetë, shqipe, me shokun. Këtu, shqipe, e mani mend pjesën e tretë, tani kjo është pjesa e katër. Beso, shqipe, se prap do vinë pjesë, amo nese. Në vazhdim, do ta shohim, shqipe, lojën qysh do jetë, qysh kështu, qysh kështu. Tani, shqipe, ta shohim se kush shtet jam, se as vetë mend se maj. Okej, si jemi, shqipe? Pas pak. Okej, shqipe, tani kjo është Indonezia, kurse unë jam Irlanda. Okej, si jemi, shqipe, në ndeshje. Okej, shqipe, tani jena në ndeshje. Edhe, ta shohim pra, shqipe, kush do fiton. Unë apo shoku im. Okej, hajde. Qa me man topin në shupas, o burr? Okej, shqipe, shokun e kam këtu afër, po s'do të me fol. Edhe prandaj. O, kujdes, kujdes. Kujdes, më. Merë top, mos. Okej, shqipe, besoj se këtë ndeshje ko me hum, se as kontrollet si pas ka mirë. Edhe lojtarët ziku janë. Okej, e mur topin, bravo. Hec. Do të mundohemi, shqipe, ta bëjmë një gol, pastaj jena të sigurt, besoj. Besoj, se di. Up, bravo. Hajde, bravo, kujdes. Para, mrapa, mos. Okej, po kape mër topin. Okej, shqipe, nejse. Prap se prap. Humbëm, humbëm. Dhe më thonë, humbëm atë aksionin, se s'kena humbë ndeshjen. Okej, bravo. Hajde, hajde. O, bro. Nejse, shqipe, nejse. Mere, mere topin, bravo. Pase. Op, kujdes, pase këtu. Po jo ati, më vë. Okej, super. Tani do luajmë seriozisht. Nejse, seriozisht kam mësin të luajtë deri në fillim, po. Qa me bo, bro? Okej, një fall, shqipe, për kundërshtarin. Kape, bravo. Një pas sipër. Ec, ec. Një fat i mirë për gol. Pase, pase para, pase para. Një fat i mirë për gol. Por mos, tha se hynim port. Okej, humbëm edhe këtë. Kena humbë dy aksione. Okej, mbaroj edhe pjesa parë. Shihemi pjesën e dytë. Okej, shqipe, këtu pra është edhe pjesa e dytë. Hajde, hop, bravo. Një driblim super. Pase, bravo, pase sipër. Sipër. Sipër, këtu, këtu, hec, bravo. Pase aty. Kujdes, kujdes. Ai, po pse s'driblove, më vlla, po të kishe driblu. Okej, pra, shqipe. Hajde, as i gol s'kena bo, minuta e 65. As edhe një gol se kena bo, as një port si kena shku, as gjujtje s'kena bo. Ic, mos. Më duket kjo gol për këtë. Kështu, po e merr menja, mos, bravo. O vlla, po ku pe pas ti aty, ku... A fantazmës po ja jepe? O, dy veta, i mund marrë dy veta, kujdes, kujdes, bravo. Okej, shqipe, shtyll. Hajde, bravo. Op, mos. Mos, më bu. Kujdes. Kape më mo. Po kap topin. Pase, bravo. Hajde. Kujdes. Kujdes. Bravo, hec, hec, hec. Hec për gol, please. Please. Boshi. O vlla, po ku e jepe cross? Jepe cross, o burr, qa bë? E, ha, okej, shqipe, shihena në ndeshjen tjetër. Shqipe, më falni, kujtova se ka mbaru fare, po harrova fare që jena. Prap edhe në një ndeshje, okej? Shkojmë. Me bër një gol, duke bërë një gol, dhe me thonë. O, e futi! E futi, kujdes me topin! Bravo! Nuk ka lezet me pas mbrojtësat mirë. O, mos driblo, mos driblo, po pas. Bravo, pas atje. Para, para! Halal, bravo, hec, hec, hec! Se mos fut kamë ti. Pas e poshtë, bravo. Edhe një herë poshtë. Kujdes, gjuj! Mos, qa portieri. Okej, shqipe. Më ka pret dy goditje më duket? A tre, a dy, a se di. Okej. Ngete shqipe pak. Hajde gol. Hajde gol. Me kok. Mos. Po ty. Jo mira lojtarët e burë me fut gol me lojtarin, po. Dy topet e futë gol. Okej, shqipe, mbaroj dhe kjo. Hajde, isha s'dali me penalti se kam frikë se kam me humbu ty. Kujdes, bravo, hec. Mbrapa, up. Edhe i pas sipër. Edhe i pas. Edhe i pas atje. Kështu ka lezet, bravo. Edhe i pas aty je bosh, je bosh, bro. Pos, mos me fut gol, s'kam të të them. Shi më qa portieri. O vlla, ky portier pas api cocain. Vlla pas api cocain ky portieri, se s'ka mundësi të jesh kaq i fortë ky. Pas api cocain është. E ka di që të bëjmë ndeshje edhe ka pi cocain. Op! Kujde, pasem! Mos, i vëdole me penaltia. Okej, shpresoj që ta fitojmë këtu me penaltia, hajde. Okej. O, prite për tjerë, prite! Bravo! Bravo! Okej, shqipe. E humbi këtë mundësi kundërshtari, hajde. Hajde, kjo gol, kjo gol. Yes. Okej. Hajde. Okej, shqipe. Ta bëj këtu se kam frikë mos e bë gol. Mos. Nuk ja gjeta anën. Okej, kujdes, hajde. Hajde gol, please gol. Bravo, 2-1. Okej, shqipe, kam shansën me fitu se e ka hum një goditje. Okej, jo në mes, jo në mes. O, portier! Okej, shqipe, anën ja gjeta, po e priti. Okej, hajde gol. Gol ky. Yes. Okej, shqipe, tani. Hajde këtu. Kujdes se mos e bë gol. Please, jo gol. Bravo! Bravo, humbi shqipe dy goditje. Unë s'kam hum asnjë. Okej, shqipe kët. Me bë gol këtun, fitoj. Hajde. Kjo gol është. Ky është gol. Amo gol super. Ky në qa goli. Fitore shqipe për Amarildon. Yeah. Okej, shqipe, shihena pra me ndeshjen e rrallë. Okej, shqipe. Tani jemi Japonia vs Italia. Edhe pse Italia është pak më e fortë me ylla, po nejse shqipe, kjo besoj se ka shumë rëndësi. Dhe prapë se prapë do rritet Italia sot. Amo me shpresë që po. Me shpresë. Okej, hajde. Ta shohim. Tu për si fillon edhe ndeshja. Inshallah mundemi me rraf 1-0 të paktën ose 2 ose 3 ose 10. 10 s'kemi shanse po. Nëse shqipe, ta shohim kush do jetë fituesi. Unë apo Italia. Do të thonë Japonia apo Italia. Okej. Op, një driblim i bukur aty, bravo. Një super driblim. Një cross. Një cross. Aha. Pa, pa, bravo. Bro, kam qenë me boni power shoot, shqipe, po s'besoj se bëj në i gjonë, se. Hajt, mos, ma bllokoj. Okej, nice. Hajde, shqipe, mundohemi ta mbrojmë paktën. Ndoshta s'bëjmë. O vlla, qysh i iku topi atje shu? What the? Qysh i iku më topi atje shu? Okej, shpëtum shqipe. Shpëtum, bro. Shpëtuam. Bravo. Op, një pas aty. Një pas poshtë. Pse aty? Merri ata shtopin, ha? Të boj gol këtë të shi. Po boni gol halal, po s'besoj se ka me e boni. Për mbrojtje jam legend. Ok, si për nesë. O, merri e mër topin, mor burr, po ku e pas bashk aty? Pse e bashk? Bravo, bravo, merri e. Po vlla dy vetë, bravo. Qi? Shi mër o zot. Bravo. Hajde, bravo. Hajde, një driblim, bravo. Një pas. Një pas prap cipër. Edhe një pas pak më. Qi offside, what? Bro, pata fire shqipe që e pasa. Nuk u dashtë, bro, me e pas. Nuk u dashtë. Ok, nice. A për shine shqipe sa mundësia po hum. Offside i leshit. Krejt, krejt offside i ma prishit. Po mos u më geci, o bro, mos, mos, mos. Mos! Ok, nejse shqipe, nejse, bëri gol. Dhe i pat fajt, pat telefoni edhe unë edhe FIFA Mobile që ma bëri me hile. Nejse, ha që ta shojmë qa goli më ka bo? Ok, transverse gol, mirë. Hajde, hajde shkojmë edhe na shqipe për një barazim. Ose jo barazim, po. Po bro, po më po du fitore për. Mos, mërsa, marr topin! Haj bizë leshi. Ec ma shpejt, hajde. Hajde, Barella. Barella Nutella. Mos, bravo. What? What the fuck? O, boss, i dribloj krejt ky. Bravo për tjerë. Harroj topin. Op, edhe transvers, jashtë. Ok, shqipe, një që s'na boni golin e dytë. Hajde shkojmë, shkojmë, op. Kujdes, bravo. Një pas sipër. Po si, po më, bro. Po këta në këta s'levizën, heq me burr. Këta këty si vje topi vetë në kom. Po qa më burr, hec. Kape. Kap, mos. Mos, mos. Bravo. Pase. Po durav, zotë, durav, tha. Ha! Ha! 2-0 për mu. Pa pa nej për kundërshtari. Ok, si për nesë. Prap se prap. Ky ishte gol qylës. Pasha zotin, o bro. E pa topin ke komët, lojtari im, edhe se mori. Ok, Italia fitoi. Nejse, fitoi, fitoi. Bravo, hallo. Amo, ta shohim a do mundemi me ja kthy 3-2 si që ka bo Argentina Egjiptit. 3-2 comeback. Një comeback i bukur. Puta. No, no, no. A, më bu, qa bom? Ja, shqipe, ja s'kam shansë me ja kthy. Shansë. Po kape topin aty e kishte, o zot. Bravo. O, Allah, mos jep një pasa me kokë. Po e hik topi. Ma bravo, e të shi. Ky ishte driblim original. Bëjmë digitaka. Hajde, digitaka. Digitaka. Kjo gol si përsyrën. Oh, what the fuck? What the fuck? Ky ishte gol ai portier leshit. Donnarumma leshit. Donnarumma, Donnarumma. Oh, bro, pse ngeci? What? A, a, tha se futa autogol është, po okej. Kujtova se futa autogol. Jo, mër. Jo, mër, gol, o bro. What? A korner për mu ishta? Shqipe, më falni. Më falni, bro, kujtova. Bro, krejt mi ka marrë men. Më falni, shqipe, kujtova se ishte për kundërshtarin. I'm so sorry. Mos, okej, shqipe. Prap se prap. Fitoj në ndeshjen e radhës. Okej, shqipe, tani jena Meksika kundra South Korea. Okej, ta shohim për, shqipe, kush do fitoj. Okej, them që e kam më i dobët, prap. Më, shqipe, ta shohim prap se prap se si dihet, se ndoshta na del në i fat edhe fitojmë. Okej, shihemi, shqipe, në ndeshje. Okej, shqipe, këtu për fillon edhe ndeshja. Edhe ta shohim qysh tek do dali kjo ndeshje. Ajde. Ajde për 3, 2, 1, go. Ec, bravo, kujdes. Op, hajde një pas aty, edhe një pas aty, edhe një pas. Mos. Edhe një pas, pas e ta ras. Bravo, bravo, një pas, bravo. Op, kujdes të erdhi. Kujdes. Okej, shqipe, një mundësi më duket. Më duket se një mundësi. Një mundësi, shqipe. Një mundësi për gol, apo she. Edhe pse ishte më i fort, prap 1-0. Okej, shkojmë, shqipe, edhe një gol tjetër pa e bëm, na jena super të sigurt. Minuta e 9, shqipe, edhe në kam bo gol kundra një lojtari të fort. Bravo, kujdes. Kujdes, pase, pase. Op, po hec mrapa më bu. Kujdes, Soni. Ku do me bë gol ti? Pase, pase aty. Pase aty, pase atje. Sipër. Bravo, super. Atje, op, kujdes. Po kujdes, më kujdes, më kujdes. E honi gol. Dhe me thonë, e hona gol. Mos, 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 no, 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 no. No. Yes. No, yes. Një pas, edhe një pas aty. Op, kujdes. Bravo. Okej. Hajde, hec, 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 hec. Hec, hec, bro. Hec për se humbi, hec. Hajde, për gol, please, për gol. Mos. Po pse më vlla? Okej, një cross sipër. No, no, no. Mirë, mirë, mira puna, mira puna. O vlla, nuk o të gjut. Po ça ndodhi më? A për shini për shqipe sa ile të bën kjo lojë, bro. Të bën mos me lujt më kurrë. A lefsha lojën. Ok, pjesa parë 1-0 për Meksiko. Tako. 1-0 për Tako. Ok, merë, merë, mos. Hajde, merri topin, o vlla, dy veta, ça boni kështu? Tre veta, katër veta, bravo, Meri, marr, Meri, bravo. Halal, halal, bravo. Që, që bro. Me tek lojtar që do e bo gol, eh? Një driblim, bravo, hec, hec. Op, edhe një tjetër, pas e para. Bravo, edhe një pas tjetër, edhe super gol. 2-0, shqipe. 2-0, edhe pse fola para kohe për pak. Për pak fare, për pak fare, u frikësova, thashë, s'do e bëj gol, ama shqipe që e shini, një pas në ajër këtu edhe gol gati në tre këndë. 2-0, ok shqipe, se ky më rrafi mu një ndeshje edhe tani, hajtë se traf prap se jam i fort. Po jo, bro, se ti e nxorre jashtë që e nga i fort. Ne shqipe se po bëj pak shaka, se. Up. Ok, shqipe. Unë jam fitues, prapë se prapë, dini. Jam fitues, nuk jam humbës. Po ti isha humbës, nuk folqa, ama. Masi jam duke fitu. Atëherë. Jo, power shot, ok. Prapë se prapë se. Po, bro! O, bro! Ok, shqipe, nejse, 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 nejse. Pat një problem. Një problem teknik. Aty! Bravo, hajde për gol tret. Për gol të tret! Për 3-0, shqipe. 3-0. Okej, një super ndeshje, shqipe, një super gol. Një super gol, shqipe. Një super gol asaj. Oh, bravo! Hajde! Hajde për gol 4, please. Mos. Sa më del topi mirë me të parën. Okej, shqipe, se prapë se prapë kjo s'ka shanse me ma kthy. Kështu që jam fitues apet. Pa dini, shqipe, që kundërshtar është tepër i nervozuar nga që po hum 3-0. Shqipe, kush don 1v1 me mua, jam 119 over. Le të vi se ju rraf. Pa ka pa bërë, shqipe, se jeni të fortë. O bro, të arbitër leshi. Po jo në aksion. Okej, shqipe, shije në ndeshjen tjetër. Edhe është ndeshje e fundit për këtë video. Okej, shqipe. Tani jena Holanda vs Morocco. Ta shohim, shqipe, kush do jetë fituesi. Edhe kush do jetë humbësi. Shihemi, shqipe, në ndeshje. Ready. Let's go. Okej, shqipe. Okej, fillon ndeshja. Holland vs Morocco. Edhe, shqipe, unë jam pak më i fort, okej? Jam pak më i fort. E më thonë, jo pak më i fort, për krejt i kam të forta. Atakon, o bro, që duket të flamuar fikse Shqipëria. Tha se po luj kundra Shqipërisë. Okej. Kam më, shqipe, Van Dijkun tu, për mbrojtje, që është super lojtar për mbrojtje. Okej, hajde. Një gol na kishtë nevojit edhe jena fitus, na. O, bravo. Edhe një pas poshtë, ala më poshtë, edhe një poshtë. Bravo, hes tash. Hop, tash cipër, cipër. Okej, kujdes. Hop, një pas aty, bravo, ha, kujdes, kujdes, kujdes. Edhe një pas aty, një pas. Mos, mos, edhe një pas, më edhe i gjushë, ndoshta e futë se gol, kujdes. Kujdes e pas poshtë, kujdes, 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 ruju. Bravo, Van Dijku. Bravo, Van Dijku, thash i super lojtar, ku ta. Që prit. Mos, më vlla, që më që del fa. Hajde fus mirë komët, po. Mos i fus komët, më lë se po hum topin. Ja, pa e hum topin. Thash i keme hum topin. Okej, e fitum topin prap. Kujdes, kujdes, kujdes. O bro, kush ta atje mrapa me pas? Van Dijku. Op një aty. Një driblim i bukur. Një driblim i bukur këtu. Fap aty. Fap atje. Edhe një poshtë. Edhe këtu një driblim. Jo, këtu s'ka driblim se po na merr topin. Topi dhe nuk shkon në rrjet. Okej, shqipe. Për momentin po lujmë super. Edhe pasat po japim super. Amo se di më vlla pse më ngec. Burr, nuk e di pse më ngec. Telefoni. Okej. Hajde bro, paktën edhe këtë ndeshje të fundit ta bëjmë. Ta fitojmë, do më thonë. Kape! Bravo. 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 Hop. Kujdes, edhe një poshtë. Hop, hop. Një gol i bukur. Mos! Bro, what, sa afër portës isha që se bona gol. Ok, shqip, hajde gol pjesë të parë. Na duhet i gol pjesë të parë. Thoni ju gol edhe gol është. Okej? Ja, okej. Ju nuk that gol. Po të kishte thonë gol, gol do ishte, po shi, o zot. Tu na tru tipi me katër kom. Okej, shqipe. Inshallah jena fitus. Inshallah jena fitus. Nuk po du më kon humbës. Ama kam Van Dijk në bro. Van Dijk këtu në. A shef ça i bën Van Dijk, oh bro. Nuk të fal. Nuk të fal, nuk të fal, nuk të fal ky njeri. Po pasë më vlla. Uha, po pasë mor burr se horëm. Okej, shpëtu. Shpëtu, shpëtu. Mos e kap. Yes, okay. Van den Ven, what? Fap një rrotullim. Kujdes, o bro, s'po di ku me pas, është i zonë veni krejt. Okej, shqipe, të mundohem me gjejmë hapësirë. What? That's a goal, please. Please, bro. Fuck. Nejse, shqipe, hajde. Minuta 68. Op, mos, mos! Mos, bro, mos! Brahim, o Brahim. Mos. O Ibrahimovic, please! Po, no. Nejse, shqipe, hapë shaj. Ma i fort e hum, ma i dobët i fiton. Nejse, prapë, shqipe, prapë. Apet. Po se e bën një gol me Rafisha, bro. Po ta kishte bërë me Rafisha, do ishte pak më interesant. Po be qa du me e barazu. Pak të ndalim me penaltia. Kujdes, pas. Opa. Po kapë mër, bro. Të boni tipi 2-0. Pase. Hajde për gol. Dribloje. U ta driblofsha në. Ha pase, pas. O zot pase, mor burr. Ai, mor bro. Kujdes. Kujdes, please. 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 Minutën e fundit, shqipe. Minutën e fundit. Minutën e fundit. Bro, bravo. Edhe sa ma më mirë që kom ta barazu edhe u barazu. Bravo, bravo, lojtar. Halal, halal, bravo, bravo. Okej, shqipe, thash që s'ka shanse me mrraf. Veç i ndeshi mrraf. Se comeback ja bëj. 3-1 të shi. Kapën e shqipe. 3-1 të shi kam t'ja bëj. 3-1. For me. Okej. Okej, bravo. Me qetësi, me qetësi, me qetësi më dhe. Me qetësi më dhe. Kujdes, kujdes. Bravo, bravo. El Chapo. Pa emër, El Gapo, El Chapo. Op, kujdes o bro, se po na bon ky 2-1. Kujdes se po na bon ky 2-1. O. Bravo, bravo, bravo. Hec, hec, hec. Please, please, bro, please. Bravo! Legjenda. Ok, si pa ke. Mirë bona që e pasa mbrapa se isha keq. Kujdes! Hajde! Mos, mor, burr, mos. Vlla, mos driblo se kam për të marrë topin. Atë thash që kam për të marrë topin. Edhe ha gol ti të shi. What? Qysh mërë? Po bro, goditje këndi. Qysh e më luajnë ti? Bro, qa është më kjo? Pa bo goditje këndi, shko tipi me lojën. Ok, nejse. Nejse. Qa nejse më... Qa nejse më burë se po na bo. O, më geci! Mos! Mos, për tjerë! Ok, bravo, bravo, po du, po du. Inshallah si pa pa hanë gol kundërshtari, inshallah bosës. Po du me dalë në penalti, inshallah pa gol. Ok, 1-1 shqipe, që që e bon është parë atë gol se po mos ta kishe bo tani do ishte i humbur. Do isha i humbur. Më prap i humbur jam o bro, se kjo e humbi topi, se ishte lodh. Kujdes, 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 kujdes. Merre topin, merre topin. Bravo, bravo për tjerë. O, për tjerë! Ok, bravo. O, sa friksova, shqipe thash se hona autogol. Ok, tani shqipe jena prap me penaltia. Ok, kjo është gol. Mirë, e disha. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Prite. Mos, ky që e ka Ronaldo, si që e ka me numër 7. Prite, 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 bro, prite, prite. Mos. Ok, 2-2 shqipe dhe tashi. Po du me fitu lë këtë lojë se. What, e humba? Bro. Okej, bravo. Edhe kundërshtari humbi. Kujdes, kujdes, hajde gol, please. 3-2, 3-2. Yes, 3-2. Një goditje ka humb kjo, një unë, dy i fitova unë. Dy i humbi ky. Yes. Si që shqipet pakën që jam fitus këtë ndeshje. Okej, 4. Po se bori gol kjo shqipe, unë fitoj të në. Në qoftë se ky se bën gol, unë fitoj. Hajde. Hajde bro, please, please bro, mos e bën gol. Mos e dishe që kam me bërë. Ok, në qoftë se unë këtë e bëj gol, atëherë fitoj shqipe. Hajde. Hajde për gol, për gol. Për gol, please për gol. Yes! Far goli o shqipe. Far goli. Fitova shqipe edhe këtë ndeshje. Dola fitus edhe këtë ndeshje. Që një shqipe, shpresoj që kjo video ju ka pëlqy. Edhe shihena shqipe me pjesën e 5 të kësaj loje. Okej.